Bananet, mangot, rushi dhe frutat e thata mund të jenë ushqime të shijshme dhe të shëndetshme. Por, kur doni të humbisni peshë, është mirë të bëni kujdes në sasinë që i konsumoni, pasi kanë një indeks të lartë glicemik. Pavarësisht polemikave midis nutricionistëve se sa fruktozë mund të konsumojë një person, shumica e nutricionistëve pajtohen se boronica është fruti më i shëndetshëm. Pra, nëse doni të shtoni një frut në dietën tuaj, është mirë të zgjidhni boronicat, të cilat janë etiketuar si superushime për shkak të niveleve të larta të polifenoleve, antioksidantëve dhe përbërjeve anti-inflamatore që ndihmojnë në luftimin e humbjes së kujtesës dhe përmirësimin e humorit. Në fakt, boronicat janë të shkëlqyera për humbje peshe dhe si pjesë e një diete me pak karbohidrate. Ndryshe nga disa fruta të tjera, boronica është treguar se përmirëson ndjeshëm nivelet e glukozës dhe insulinës tek njerëzit, ndërsa janë gjithashtu të ulta në kalori, të pasura me fibra dhe shije të shkëlqyer.